dorën robotike, cila në të ardhmen mund të më përshtatë njerëzve në vend të një proteze statike, më bo një protezë e cila leviz në ndikim të muskujve. Dora i ka 5 motora mrena, e cilë bëjnë levizje linare, dhe më thonë levizje drejt, para dhe mbrapa. Që kjo pajisje e vogël, levizje dhe muskujve i shdërën sinjale elektrike. Aje i dërgën me një kontroler këto, dhe më thonë një plak e vogël kontroluse, edhe aje ka mrena një algoritm, se atë keq ato sinjale elektrike i shdërën në levizje për se cilin motor. Varsësht që shë ke menu ti me levrit dorën, kjo e bën që ato levizje. Tash ato deri 90% është masa e saktësisë. Është 10% që mundem me gabu në herë, po deri personi veç ka nevojë pak si më thon, testime, pak prova derisa t'ia merr dorën që më dit tamam me punu me të. Kjo dorë mundet me shërbis si protezë dhe protezë shumë më e lirë edhe që ofron shumë më shumë sene sesa protezat e zakonshme. Këto dorë për shembull nëse mas e ja vendos këtë dorë, nëse mas 5 vjetë, normalisht fëmija ose personi ndryshon madhësia e njërës dorë, këta liresh këtë pjesë elektrike, motorat e këto i runë, vetëm e printën një madhësi matë madhe, edhe prap një të njëngjetë edhe për një kostë shumë tolt. Dhe më thonë, s'ki nevoj me ndru total gjithë protezën.